Po të falenderit, zoja ministre, me të thanë drejtën, unë të drejtova konkretisht për disa gjëra konkrete, mora i përgjigje përgjësuse, unë dukë si kur kisha ardhë ditën e partë të qeverisë për të shpalos programin e Ministrisë State, po e filloj nga pytje drejt për drejt, që më drejtove mu për aplikacionin e spioneve elektronik. Jo, zoja ministre, nuk e shkarkoj atë aplikacion. Po të garantoj që në 19-ën jam ngrit për përzon spion të sigurimit shtetit nga skema politike, nuk e di je apo si e di, edhe t'jesh e bindur që do të ndërmarrë një nismë ligjore shumë shpejt, që ti përzoj edhe nga kjo sallë dhe ato që kanë ngel. Boll spion kemi pas, nga 45-a, 19-ën ti kërkon të bësh spion elektronik, kur ke një administrat prej 1500 vetash administrat atimore, dhe po aq gati, 1000 kusur njerës administrat doganore, dhe ju jeni të pa ngopur nga e kaluara ajt nostalgjik sa kërkoni GBV vullnetar me shirit kujt polici private që dalit në lë makinat në rrugët, spion vullnetar, informator vullnetar, thashe theme gji vullnetar, letër anonim shkrujtës vullnetar, jo më zonë, jo. 3.5 miliard euro, bugjeti i shtetit në vit që shqiptarët paguin, ata i 109.000 biznese, është për të majtë në kam një administrat, bi 100.000 njerës që të kontrollojnë, bëjnë dhe dyrën e dyre. Hit një dorë nga spionët vullnetarë, se nuk i qojnë asë gjikundi. Me që më thatë për shellin, shumë mirë që vjen shelli këtu. Të vijë dhe McDonald's jatë, vijë ku di u Fordi, shala vjen Benzi. Por të vijë dhe të punësojnë shqiptare, të shërben ekonomisë këtë i të vendit. Të vijë paguin taksa këtu. Unë të them pse e ke anullu këtë gjopë i 100 milion euro, ti më thumë e kam të zullu. Imaginojni po të ishte një fakir, të kishte i 100.000 lekë të vjetra, evazion fiskale ose kontraband, sa bukur me një murut paketet cigareve më? Do të kështë futë në burgut. Si që arrestuat 23 administrator me aksion blitz, edhe t'i nëzërë ju ka të gjithë një nga i, sepse janë ata, cilët ju nga jera dorë i keni donë 95% bugjetit shtetit tendra, edhe nga anë tjetër, nuk e di pse i tremet, a nuk ishin pakujt haracin, ase do një tremet atë vedit. Zonë, kjo gjopë këtu është e prillit 2019-ës, e nuk është pak, i 100 milion euro. Po të pysë drejt për drejt, ku shë e kontrolon këtë kompani, Bankersin? Më thuj sa herë kanë trokit pa ti muartë ke kyrë, zero. Nga i 109.000 subjekt e që ka rubrika Shqipëris, i vetëmi subjekt, i 108.999 kontrolon nga tatimet. Ju shkojnë gjandarët atje për i fatur, për i ujtë gazuar. Te kjo, jo, pse? Është monë kokoneshin kërë ministri? Pse nuk shkojnë ato taksidartje kjo? Më thuj sa vjetë ka kjo që ka dorëzuar bilancë financiarë, 6 vjetë nga 2013, një bilancë me mecë që ri fjenë të AGBN-ja. Pse kjo kontrolohet nga AGBN-ja dhe 108.999 tjerë, kontrolohet nga administratat e mërë? Kuj qonë kjo ato tardhë? Që shke kompani që shetë 750.000 tonë naftë brutaja shtetit, me 285 euro tonin, dhe 250.000 toni shetë këtu me 300 dolar tonin, që është ke kompani që 15 vjetë dherë me humi dhe nuk e ka bligi falimentit, që është ke kompani që eksporton rrëth 400 milion dolar jashtë, dhe s'pagu një lekë vjetë të atin finimi. Kje djeni, nëse s'pysim, thuj s'pysim, se ti s'ka arë këtu nga këta. Ka arë, se s'ka arë me votin, ka arë se t'ka njoftë, nuk e di se kusht ka njoftë, dhe ka arë këtu. Kje, tre vendime të institucionë shetë, urdo vendimin e AKPN-s. Ku thëtë zbato kontratën me kompaninë që i keni dhonë ju, për të mulluar borgjët i keni mbartur vit pas viti, me 4 palduar, nga taci, beso e toskë energji, dhe i thotë AKPN-e zbato kontratën, që naftën bruto këtu, që shqiptarë të benet naftën pikë karburantit paktën 200-300 lekë më lirë. Jo, thonë ju, ku shështë kjo që shepë më lirë jashtë, dhe më shtrejnë Shqipëri, dhe dalka me humi, ku shështë interesi kësaj kompanije? Vetëm kontrabanda, vetëm evazioni fiskal, vetëm ajo e shtynë që të shesim i qmi më të lirë me letra, dhe të mos e japi këtë naftë bruto industrisë venit. A e di shqiptarë që ne konsumojmë në vit 650.000 ton naftë edhe benzin neto. E gjitha vjen me qmim, më të shtrejti në Evropë, më të shtrejti në rajon, nga përëndimi, eksportojmë 1 milion naftë tam bruto, që pot, ja ku janë ingjera tu, ku është profesori në ruar. Po të përpunohet këtu dhe ka kapacitete, ajo naftë zjerë 400.000 tonë, e kemi nevojë për të marrë 250.000 tonë. A i fermeri më se qesë, ta beje 300 lekë më lirë naftën, po të jetu. Po mahanë dhe ato i mi punëtorën punët, që ishin protestë, që dorë pas dorë, në gjdo fushat, ja keni premtuar që do t'ja rrugulloni atë problem. 850 veta i ka aji, dhe 200 veta punojnë tjerë vërdalë.
imi familjet Malakasës, Patosit, Fjej. Ju thoni kemi kontrollu 517, unë po të pyes drejt për drejt me emër, nga këto kontrolle që keni bërë ju. Sa kontroll i është bërë atyre që ju kur ishit në opozitë i qunit hajdut se punonin me Berishën, sot Basha i qunit oligark se punonin me ju. Më jep një emër nga ato 15 individ që kanë kollaboruar nga viti 2000 deri sot prej 19 vitesh të gjithë buxhetin e shtetit shqiptar. Ma gjeni një. A kanë trokit tatimorët? Te kompanitë e famshme që morën këtu ata PPP-t e juja? Keni çu kontroll këtij kuria? Jo. Po kanë këja? Jo. Pse? Te kuria bilancin financiar të vitit 2018 ka deklaruar që ka fituar milion dollar. 2017 870.000 dollar. Ju i thoni kjo kompani do investoj 256 milion dollar të bëjë rrugën e Ballerenit. Me çfarë? Me gogla, ku jeni kjo? Ke anë këja? Keni çu kontroll ja? Edhe kjo deklaron 1.100.000 fitim 2018, 1.200.000 2017. Dividend pa ndarës, dajnë kur shqiptar dividend, se e këtë që 5% të dividim, e mbarti, dhe e kur në rrëdhën qeverit, mësa ne, as i shtetë, as i lojë qeverit, nuk i mërë të dhe këtëre. 4 milion dolar gjëse. Ju nuk qënë i kontrol du. Po ke këta grosistët që kanë pontilin e tjerë në Porto Romane, kënë që kontrol du, me që më thatë pikët e ke brandit, po se i ka 3 pikët e që nuk pas kanë kasë elektronike, po pas kanë kjo ma nivel. Po ato 3, që sielin 650.000 ton nga jashtë, i kënë kontrol du në herë, jo. Bëtë që kërë e shpalti në kërkim, dhe e sa o pajtut me te, dhe këtu është vërdalë, as i pikë si mëllët. Një nga këta tre kompanit më të fuqishme që kanë pikat e karbonit Shqipëri. Urdo ku i ke, nga administrata jote i ka marën, po jo në përmjet ati aplikacionit spion digital, por i ka marën me kërkes, si që takohet mua, dhe unë nuk bëj spion digital, se të thash ju rejnë maksimum, do të përpikjen fortin zjedha nga kjo salë të spion gjendu. 366 milion dolar eksport bankja jotja, që i ke bloku gjobën, pëse ke bloku, s'ka mundësi likuidimi kë, është fukara, ka kalamajt pa buki, ka ngellë qatia pa vëndi, zero të atin fitimi, ti zguzon, shko është do të atje, s'ka shku do të policia shtetit për zbartuar i vendim gjyqësor, të e ka marë mon kokoneshen, kërë misnit në telefon, janë këthy polis në rrugët, e për këtët kam tërën, qëpër qëfa për këtët, nëj, ti më dhumë mere me, unë them ka bloku makina motorën, ti thu nuk hedhin në ujë fshirëset e gjamave. Që punë ka me fshirëset e gjamave? Zonë ministre, unë do doje që ti, pak në atë shkreja si ke bënë, nëse me gjithmene ke bënë nga vetja, nuk të kanë urdhëruar, anulloje. Do doje që du në shekom kryt edhe me zonë Balluku, që nuk është këtu, edhe posë është këtu, nuk kam që flasë, që të banit një ligjë edhe për shellin nesër. Ne kemi patur në kohët komunizmit 2.500.000 tonë naftë brute në xhirë nga këtu. Apo jo, profesor? Kështu që përpunojnë në atë industri që kemi, mani këto familje në punë, den shqiptarët naftë më lirë, edhe paguën dolarë të tek arka e shtetit tonë. Ne nxjerrim 2 lekë për jashtë, 366 milion i nxjerrë si eksport këy, edhe 400 milion tjerë i nxjerrim se bëjmë naftë, ne që të konsumojnë makinat tonë këtu. Dakor, dakor, jamun që evazioni fiskal është prezent, jo vetëm Shqipëri, po në gjithë botën, pa tjetë. Se po të mos ketë fare evazion fiskal, që nevoje ka për të majtë 3.000 vetëm punë të atimore të kanorë? Po tjetë si Shqiptartë, apo qdo vend, qytetartë, ndërgjësot, gjithë ata që mere me biznes, kanë qef, tja vjedhë një lekë shtetit. Shu është natyre e rëzore. Po tjetë se këta bëjë sadaka, vetëm kjo hanë keja, po sadaka, që do të fali tunel 6 metrë me 23 milion euro shqiptarve. E pa planifikuar nga qeveria, kjo thotë e bëjë pëshjeshëm. Pra të punë është administratat i more, që ti kontrolloj, por jo në mënyrë selektive, jo me aksion, jo me show, jo i futë në burë 28 orë, sa të qojnë gjakën atje ku duhet qu dhe mësa i dani një nga një. Edhe atje ku ju nxjerin këto që arrestut ju, i shani prokurorët gjyhtar, atje ku prokurori arreston një që është i akuzuar për evazion, për kontrabanda, për ku di unë, për shpërdorim të tyre, më fanë, ju i quni prokurorit për ta vrasë si ku di unë, si qenin derë, e një di pil, mish debri, i shkojnë dhe salë gjyqit. Ati prokurorit, pse? Që arresto, një nga ta që ju paska dhem shumë ju. Po këta, i se pa e pajësori lushis. Që ndryshon e i pajësori lushis, nga ky pajësori i hipotekës së dursit. Qa, kush është, i nana i ka bo dhe, atë edhe këte. Të dy qytetarë të rubikës Shqipërisë, të dy duhet së pëtër në ligjit. Për këte e thoni prokurorit, ma e men që kemi për të bo. Për këte e thoni gjyjtarit, ma e men që kemi për të bo, pëse nëzore. Këte e thoni pëse e futet e pëse nëzore.
E disi është ke punë, hypë se të vrava, zbritë se të vrava. Kështu që, për të rritë investimet serioze të huja, për të arregulluar ekonomin, ajtë sa të mundi, së është ndorën tate. Për të thithë investitor tjera serios të huja, edhe shellit vi, edhe mund vi dhe kutim, kushtë të nxeri gazdo, isha da vjen dhe ajo, e rafinerisë Texasit. Por duhet që mos pari pasuria kontare jonat, mos bëhet mish për top, për të ngrohtë xhepat e zyrtarëve të korruptuar, edhe për të majmë kompani klienteliste që me letra e ndrojnë pronar si mërejt i gratë, por në fakt pronar rral kanë qeverinë e rallës. Merë një në konsiderat, sugjerimin tim, i thojni shellit, bankersit, hellit, a kushtë dhe këtë viktu, kinezo, kanadezo, qek, që atjetë, që mos pari, ne o zotri, do të majmë ta jenë si janë këtu në punë, se për këta keni përgjësi. Po i dekdisni nga sytë kanë çdo ditë dhe qindra mirë shqiptarë me valizë shkojnë në aeroport, ke qenë në aeroport, se hyn nga VIP-i. Shko kë shifin në aeroport, që është atje, plot. Shif traget sa ikin. Për i vend punë ikin. Edhe atë mundësi që ke për ta majt një fuqi punëtore në vend, ti bim shkën për hatë të një qëllimi fitim prurës të individëve të kalbur që kanë punuar non-stop, jo vetëm tek ju. Se ka ardhur 2004 kjo kompani që po flasim. Por kanë punuar non-stop në gjithë llojet e qeverive. Ndaj zërë ministre, nëse pëtë dhe administratat atimore, nëse realisht e ketë takrin për të ushtruar atë kompetencë për cilën i ullën e të karrike, administratës atimore mos jep urdhëra dhe aksione, mos ta din televizorën mu i ngusht, mu i ngusht është mu i pushimesh, duke na bën me daullet që ke arrestu këte, dhe mas 28 orë që i panë që dollën, që pas ke hapë 4-500 kompani call center nuk është kompani që përveç se pagave qesharake, si që është ajo e fasonit, nuk një legja ekonomisë dhe pasurisë pa luqme të shqiptarëve në këtë vend. Ftilohuni dhe bën një politikë mirë që shqiptarët kenë mundësi me pasurit e tyre që kanë, që të kenë mundësi të ketë kushte lehtësuese për bizneset, që të mos jenë të seleksionuar bizneset, ai që nuk u jep haraqe me të rast, të ndëshkohet, të dhunohet, arrestohet e pastaj të dalin nga gjukata, pjesa tjetër të livallisi. Dy distributor nafta shkej atje në tek Porta Romana. Ke çu do të kontrollat jam thuj i shifër, ça gjobë ka ata? O pikat, as i gjobë. Po pikat e mëdha atyre ja. Po këta oligarkët që kanë bërë tre burgje private, një mrapa tekut, një atje tek Riviera e Jugut dhe një gjithë largë, i ke kontrollu? Jo. Po këta tjerë që po bëjnë stadiume, ku diu, hece, tece, i ke kontrollu dot? Jo. Ke kontrollu i fukaran? Jo. Shteti fort është kur i ve fre Afganit, aty që nuk pyet për shtetin. Po për të pamundmen ata që lyp në rrugë atje. S'ka nevojë për shtetin. Për fukaran, për atë që pret 15 ditë. Për 36 mijë arsimtar që ka ky vend, po ata i kanë tulati i detyruar me zorin zor në votime. Këtyre 15 vetë që u blejnë si frangu pulit dor pas dore gjithë ato janë ulë këtë radhë këtu. Ka 20 vjet që i blejnë si qingjat. Hajde këtu krap i bleni i qojt i api vilet i madon. Hajde këtu i bleni i bëjnë hotelet i madon. I kontrolon do. A mo qofte gjivë dhe lagje steme i madon, që nuk paska i uj sprint, nuk jap ka fatur të atimore. A te të kape ke? Mosu merni me të vdekmi. Nda e zojë ministre, unë nuk pash në i asë për gjobën që më theje ke pëzëllu. Pse, pëse qa drejt e ke ta pëzëllur gjobën? Më thuj i subjekt jetën në kaqkosa e ministre të shqiptar, që ti ke pëzëllu i gjobën. Po më gjete i dytë, unë do të kërkoj falje. Më thuj her, pse vetëm ti? A kjo që 7 miliona. Të tjerëve ju thuj shko atjeti. Ankohë si pas një komision të apelit, dhe për gjithin që mërë të apelit, dhe të shkojnë gjukatë administrative, se pra ne është një gjukatë administrative. Këti i thuj, ja, po së të hargjohë kohë fare. Kështu që unë do doja një sinceritet më të madhë nga ju, nështë edhe nuk lejojnë, ti eshe hapër dhe drejt për drejt, edhe të mashtë të njëjtin qëndrim si Ministre Financash dhe ato administrata që varen nga ti, tatimore dhe dukenoria, e të mëzboni gjyëti i strigash mes bizneseve, trajtojnë i të barabar 109.000 biznese, se kush për shumë e kush në pak, gjithë kontribojnë me mundin e djerësën e tyre, mushin arkën e shtetit. Ato 3.5 miliard euro budget që mledhën në vit nga taksat, është kontribut i gjithës bashkë atyre. Ju falenderit.